Përshëndetje të gjithëve, mi së bashku drejt për së drejti në ekranin e Report Televizion në sot live në Shqipëri dhe në orën 14 për cilim të kjo gjithë shka që ndodhë në Koreale, pa humbur kohë, njohë me disa për i zhvillimeve kryesore. Disa të rinj të maskuar ishin ngarkuar me mision të hidhin molotov drejt godinës së kryeministrisë dhe bashkisë së Tiranës në protestën e opozitës. Pak orë pas protestës për flakadanët dhe molotovët, policia ka në nënhetim 8 persona. Në protestën e djeshme, Sali Berisha mbajti fjali me video të regjistruar në foltorën e improvizuar në shtëpinë e tij, ku ndodhet në arrest. Berisha kërkoi qeveri teknike dhe argumentoi se opozita do të fitoj pasi duhet rotacion. Kreu i partisë Liris Ilirmeta sulmoi Spak dhe kreun e saj Duman. Vendimi për çështjen Babale vjen të zvarritet edhe sot. Apeli shtyu seancën në datën 25 korrik. Në pritjet vendimit për dënimin me një vit burg për shpifje, deputeti Ervin Saljani ka ndruar avokatët. Redi Rama dhe Marash Logu kërkojnë kohë të njihen me fashikuj dhe kjo lëvizje është një loj, thot mbrojtja e Geron Qafës. 14 vatra zjarri janë raportuar në 24 orët e fundit, thot qendra e emergjencave civile. Janë shtuar 11, por ka ende, janë shuar në falin 11, por ka ende edhe 3 vatra aktive në 2 fshatra të Delvinës, në Malin e Gjerë, në Gjirokastër dhe pranë liçeneve të Lurës. 7 vite nga ngjarja, gjykata e Lezhës dënon me burg për jetë Dorian Keqin, nën akuzë si bashkëpunëtor në vrasjen e ish drejtorit Sajmir Jaku në vitin 2016 në Rrëshen. Vrasi me pagesë 42 vjeçari nga kruaja u arrestua në vitin 2022 kur u kap duke drejtuar mjetin në gjendje të dehur dhe shenjat e gishtave zbuluan përfshirjen e tij në krim. Konferenca e fundit për shtype presidentit Joe Biden u shoqërua me gafa të shumta kur ju referua në gabimisht presidentit Ukrainës Zelenski si presidenti Putin. Edhe më vonë ai tha zëvendës presidenti Trump kur fliste për Kamala Harris. Festivali muzikori themeluar nga sopranoja e njohur Invah Mula Mik Festival nisi në Korç me program të pasur artistik. Pika më e fortë e këtij edicioni është operata shqiptare Agimi që rikthehet mbrëmjen e sotme në skenë pas plot 70 vitesh.